edhe erdhi. Pra këto janë gjëra janë thënë nëpër botë, po thon mirë që janë analet për studiusit i marrin dokumentat. Kan aty, po themi, të dhënat të regjistruara. Cilat mund të jenë projektet? Domethënë, e mundshme të bashkimit ose nëse do Zojdana ide të ezaurohen pak të diskutimin. Shiko, mirë që nuk e kanë çuar përpara, po a e kanë dëmtuar? Shiko, ka një gjë. Se ne një gjë të thjesht e ngatrojmë. Ose e ndërlikojmë, e bëjmë që sikur është gogol. E përmëndim e drejt, zonja Edita, për botën sërbe atë që ta kemi që do bëjmë. Por, një gjë dua ta theksoj. Në krye do jetë kisha ortodokse sërbe. Profirie. Ka edhe rastet tjera. Zduat shkoj shumë në histori. Po marë atë që quhet revolucion grek, që në fakt është revolucion shqiptar. 90 nga 100 komandantët e revolucionit grek, 90 ishin shqiptar, 10 ishin grek. Po 90 shqiptarët masi e bën, e larguan Turqinë, nga Grecia, pak nga pak, u eliminuan që të gjithë. Sepse, u mungonte një tru, që tani ne jemi ata që e bëm. Dhe, sot flasim për Arvanitas. Dhe sot, të quesh grek, futi një së, edhe besh grek. Është një soj, si në Serbi dhe në Malëzi, puti një viç e quhesh Slav. Ndë kaq, për këtë na duhet historia, dhe ne nuk duhet harrojmë një sentencë që na ka ardhur po nga historia dhe nga aktualiteti. Ne kemi qenë gjithmonë tek fjala. Dakord. Por të mos harrojmë një sentencë të lazgush po gradecit. Fjala është gjëmë e valëve të rënda. Gjëma dhe për jashta, valë azien brënda. Dhe këtu datë të ka jo që ta e dita. Që e kërkua me pache, nuk deshët. Po brezi që u rritë, bëri kryengritje. Pra, sipse valë azien brënda. Edhe këtu në Shqipëri, duan apo nuk duan këta politikanë, nxjerrin apo nuk nxjerrin, pretekste të ndryshme, thelbi është ky. Dhe, ajo që është me çuditshme që duhet të them, është, kur takohesh me të huaj tek për tek, dhe ju jep argumentat, a i thot, po të drejtë keni, po, pse se kërkoni? Unë s'kam dëgjuar një të huaj, që për shkak të librave të mi, se u ka vërë dhe përshypje që shkjo platformë e Shqipërisë Natyrale që botohet. Qëfar e dëmton? Zojdana, e vim pak të qëfar mund të dëmtoj gjitha aspiratën? Shiko, këtu gjithë problemi, unë e thashe fillim duat a përsëris. Sot ne kemi 3 kryeministra shqiptarë, se para 3 muajsh kishim 4, se kishim dhe dritan Abazovic. 3 kryeministra shqiptarë kemi. Kemi 124 ministra. Kemi një 250 zvëndës ministra, s'po plasë për drejtorë. Kur të bashkojemi, se kjo nuk diskutohet. Për mua është problem i shtruar për zgjidhje. Do më lidhemi prapë në këtë salë. Po jo, të pak tërë, edhe mbrëmin e sot me disa skenar për zgjidhje, ose skenar për vazhdimin e projektit hipotetikisht, baset i diskutojmë. Nuk të pranon kush në Bruxelles, në BE, dy shtete shqiptare. Ka një shtetë shqiptar që përfajson një komë shqiptar. Nuk mundet të ndaj të bëjnë dy komë veç. Duhet të ndrosh emrin. Atere pra ndaj do ndodhë. Gjithë problemi është, a kemi mundësi ta shpejtojmë ne dhe të mos presim, pra, e thame të drejtë, Arben,
që ishin Amerikanët ata që na mbështetën neve, që mbështetën Kosovën. Ishte politika amerikane që i dërgojnë në fillim avionët nga Missouri, në ishujt Azore dhe bombardonin në Kosovë. Mbas 4 ditësh u bindën edhe disa shtete europiane që nuk donin. E njëta gjë do ndodhe për bashkimin kombëtar. Përderisa të gjithë diplomatët që vinë në Shqipëri, vinë me idenë që këta janë një kombë, këta duhet të bashkohen. Gjithë diplomatët që venë në Kosovë, venë me këtë mentalitet. Por, do thoni ju, ka dhe diplomatë që janë në Serbi, si Kristofer Hilli që thotë më mirë të panohet Serbia në fillim në NATO, kemi kohë për Kosovën. Bukur, Kosova bashkohet me Shqipërinë.